Morëm nga Serbia energji elektrike. Është për tuki. 111 miliard euro, rreth 811 811 Gjatë miliard. mandatit qeverisë Kurti ka importuar rreth 811 miliard euro vetëm nga Serbia energji elektrike. Ndërkohë që janë 111 miliard euro, rreth 811. Gjatë mandatit qeverisë Kurti ka importuar rreth 800 Ja, pas ka dhonë shifrën gabim Lirimi, Lirim Mehmeti ose kë tjetri që e kam një kë farë Bonari. 811 miliard e rrim. Edhe që kjo pregaditet me konë ministre një ditë. Me nën kjo më bo ministre, tash bane men popull kanë një ka dëni me votuaj. Plus e ka të shkrume, se unë edhe me gabu s'ka dert, se unë së shkruj kur fjalimet. Amo kjo, jara është për tuke. Zotruna, zotruna.